Emisioni Opinioni Gazetare të mirënjohur Blendi Fevziu vjen këtë sezon të ri me një ripunim të skenografisë ekzistuese. Një skenografi që i përshtatet më së miri për masës tashmë të pazakontë që do të ketë kjo studio debati televiziv, që shënon plot 15 vjet prej transmetimit të parë. Në këtë televizje profesionistësh prej skenografisë origjinale, Televizioni Klan sigurisht ka angazhuar emrat më të mirë në Europë të skenografisë dhe ndriçimit. Gaetano Castelli, i njohur për bashkëpunimin e ngushtë dhe disa vjeçar me Televizionin Klan, ka bërë këtë ripunim të skenografisë e emisionit Opinion. Castelli është një ndër skenografët më të kërkuar italian, i angazhuar në mjaft produksione të rëndësishme, ndërto Sanremo. Ndriçimi këtë vigjilje të vitit të 16 të emisionit Opinion do të jetë perfekt, çfarë ndihmohet dhe prej transmetimit bazuar në teknologjinë më të fundit High Definition. Edhe për ndriçimin u thirr për të punuar një tjetër profesionist, Marcello Jazzetti. Një nga punët më të suksesshme të tij si drejtori fotografisë ishte X Factor Italia 2011, çfarë do të sillte një performancë po kaq të suksesshme fal bashkëpunimit me Televizionin Klan në X Factor Albania. Për masat e studios garantojnë më shumë hapësirë për të ftuarit, publikun e thirrur, japi mundësi për një lojë edhe më interesante me figurën, çfarë përkthehet në ekran një dinamik të re të perceptimit të emisionit, të debatit në studio, të tensionit dhe adrenalinës që përcjell. Gjithçka është gati për një fillim sezoni po aq të suksesshëm sa në 15 vite transmetim të emisionit Opinion. Në 10 shtator do të shfaqet për publikun një përmbledhje dinamike e të gjitha puntatave të emisionit. Një rrëfim gazetares që prej ngjizjes së tij deri më sot kur është modeste të thuash se Opinion është emisioni më i ndjekur në Shqipëri. Për më shumë se një orë do të kalojnë personazhet më të rëndësishëm të jetës publike në Shqipëri por dhe në botë. Protagonistë e emisionit Opinion, të gjitha ngjarjet që kanë shënuar jetën politike, sociale dhe ekonomike të vendit, që gjetën pasqyrim fillimisht në Opinion. Kësaj performancë suksesi në vite i shtohet tashmë edhe një imazh i ri, perfekt, punuar me fanatizëm mbi atë çfarë është origjinale, siç ndodh gjithnjë me